Nisma për legalizimin e baseve sportive synon rikthimin e një aktiviteti që nuk ka ndaluar asnjëherë. Përfaqësuesit e qeverisë në Komisionin e Ligjeve njoftuan se në 4 vite janë ndaluar mbi 4000 aktivitete të palishme të baseve sportive. Shifra këto që janë gati identike me numrin e pikave që kanë operuar në territorin e vendit përpara vitit 2018, kur ky aktivitet u ndalua. Baste sportive vijuan që të lueshin në mënyrë jo formale dhe pati një shtirje dhe ka një shtirje të gjerë në teritor. Si deri më sot në fakt qarkullon në të zezë, të gjithë dim, të gjithë flasim, kemi shumë informacione, por që mbetet jashtë taksimit. Oponenca ligjore në sallën e komisionit erdhi nga socialisti Fatmir Xhafaj, i cili me lapse letër në dorë ngriti shqetësimin se si do të mund të luftohet informaliteti që ka lulëzuar gjithmonë. Kush na siguron që aktiviteti ilegal nuk do të funksionojë kur lesit për të luajtur janë shumë të mëdha, sepse ai s'ka asa gjend financiar, asgjë. Dhe ndërkohë, ligji nuk të jep kritere për ata që do luajnë legalisht, por nuk thot çfarë do bëhet me ata që janë ilegalisht, që ishte arsyeja që ne fëmë legal. Opozita nga ana saj e sheh këtë projekt ligj si shenjë rradhës së korrupsionit qeverisës. Nga krevati, nga dhoma e gjumit, nga kufina, çdo qytetar mundet që të vejë një bastë nëpërmjet telefonit. Pra, e morët nga rruga, e futët në shpinë e çdo familjare. Shqetësuese për deputetët e majorancës ishte edhe drejta që fitojnë kompanitë e basteve për të reklamuar aktivitetin e tyre në ekipe sportive. Ky raporti mes ekipeve dhe financimit të tyre ekipeve nga kompanitë e basteve besoj se është si ti varësh ujkut mëlqit në qaf, themine andej. Për e kligje që u miratua nga socialistët, do të lejoj vendosen e baseve sportive në përmjet pajiseve elektronike, ndërsa aparat për të luajtur me fatin, do të futen në përmjet bankave, postave apo zyrave të tira financiare. Kritere këto që për qeverin shqiptare janë të mjaftueshme për të mbrojtur lojtarët nga abuzuesit.